Rahip dhe Albi Mall. Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit të shtatë, ky është emisioni Pressing. Një projekt serioz i filluar para disa kohësh synon të mbledh rezultatet gjenetike të shqiptarëve. Deri më tash përmes ADN-s ata kanë krijuar një bazë të mirë, nga e cila rezultatet që kanë dalë janë jashtëzakonisht interesante. A janë shqiptarët vërtet pasardhës të Ilirëve? Çfarë ndikimi kanë pasur pushtimet e shumta në këto vise? A ka dalim genetik mes shqiptarëve të Kosovës dhe atyre të Shqipërisë? Janë vetëm disa prej përgjigjeve që u japin rezultatet e këtij projekti. Gjergj Bojagji është bashkëdrejtuesi i këtij projekti, i quajtur Rënjët. Bojagji është menaxher i shkolluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është aktivist, alpinist dhe politikan sfidant i partive që qeverisin Shqipërinë tashe 30 vjet. Sonte, Bojagji është me ne në Pressing për ta shtjelluar gjëre gjatë projektin jashtëzakonisht interesant, Rënjët. Mirëmbrëma, Gjergj, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Pak ka qenë jashtëzakonisht për mua interesante projekti kur kom pa spari, edhe pastaj kom dëgjuar disa prej prononcimeve tuaja që i keni bë. Nga u përfshit ju, pra keni pas një profil tjetër, të paktën nga ajo që kom arritur në mju për cilë juve, si u bot, kur nisin interesime tuja për temën e gjenetikës. Po, në fakt, historia është pasioni imi vjetër, edhe, në fakt, universitetin unë e kam për histori, filozofi, dhe pastaj masterin e kam për ekonomik. Dhe, kur kemi rrit në Shqipëri, historia ka qenë pjesë rëndësishme e kulturës familjare, gjithmonë me kuptu historinë dhe me përdorë si një dritare, me mësu nga gabimet e të kalurës dhe me ecë përpara, sepse ka dhe njerëz që e kanë historinë për të ngrejtë flamurin e vjetër dhe rrinë aty, nuk lëvizin. Për ta përdorë. Po unë mendoj që historia vlen si një eksperiencë që shoqëritë, kombet, etnitë kanë nga gjërat e mira dhe pa gabimet që kanë bërë nga të kalurët dhe se si duhet me ecë përpara më mirë. Por historia është pasioni i vjetër dhe sa më dha mundësia para ca vitesh që të kisha pak më shumë kohë lirë nga ato që kemi punët kryesore. Dhe kur mësova që teknologjia e gjenetikës dhe testeve të ADN-s ka avancuar mjaftueshëm, sepse si çdo teknologji e re, do kohë që diçka të piqet, maturohet. Edhe këto celularët që kemi në sot, dikur kanë qenë kabat, mdhenj, kurse sot ky celular i vogël ka kapacitet shumë më shumë se një kompjuter që kemi pas para 10 vjetësh. Është revolucionar, në fakt, që ka ndodhë me ADN-ën, pra me genetikën përgjësi. Dhe tani këto 5 vitet e fundit, sidomos, janë sofistikuar shumë metodat, teknologjia e aplikimit, dhe tani është e mundur që çdo shqiptar, kudo që është, të bëjë një test ADN-e për origjinën e linjës mashkullore, sidomos për origjinën e linjës mashkullore, sepse është më tregues më i sakt i origjinës të linjës, po dhe të popullatës. Dhe nëpërmjet një databaze që krijohet ku secili testohet vetë, është e mundur që të krijohet një ide shumë e qartë që kush është sot popullata shqiptare. Testet bëhen jashtë apo në Shqipëri? Po, projekti Rënjët, se ne kemi në faqe interneti rënjët.com, po jemi edhe në Facebook projekti Rënjët. Testet nuk bëhen në Shqipëri, nuk bëhen në Kosovë, bëhen jashtë, por testet janë shumë thjeshta, me sekrecion, me pështym, porositet në internet si çdo gjë tjetër. Vjen një pako, e vendosë pështymën aty dhe e poston mbrapsh dhe vjen rezultatet. Laboratore ka në Gjermani, në Itali, në Amerikë. Në cilat i përdojnë ju kryesisht? Po, ne janë 2-3 loje, ne nuk përdojnë vetë, më në thjesht nga përvoja e jonë, po tek faqja e jonë, rënjët.com mund të shikojnë dëgjusit në qëse duan në informacion, ose të nashkruajnë aty të japim informacion. Tek ne janë është një kompani në Gjermani, një në Itali, një në Amerikë që janë kryesisht shumica e antarëve të projektit tonë. Se shumë veta jetojnë jashtë, e kanë bërë testin vetë dhe thjesht rezultatin ja bashkangjisin databazës. Pra i futni në databazën e juve. Databaza është që të ndihmojmë ata që kanë bërë testin,
të lexojnë rezultatin, sepse do pak teknik ta lexosh rezultatin. Është një lloj kur bën një analizë gjaku, për ti shkon te doktori dhe i thua doktor, këtë flet më dha nga laboratori, çfarë do të thonë kjo për mua? Ta interpreton pastaj. Është e njëjta gjë, ti mund ta bësh vetë testin. Ne nuk kemi të lidhur me asnjë kompani specifike, mjafton të jetë test i kromozomit Y që është linja maskullore. Sepse ka dhe teste që nxjerrin mesatarën gjenetike, që është ato test me përqindje, ato nuk vlejnë shumë për të kuptuar historinë dhe nuk janë shumë të sakta. Pra, ka disa lloje testeve që bëhen. A bëni ju edhe testime, po themi, specifike për rajone, për... apo thjesht i mbledhni ato çfarë mund t'i mbledhni për rezultatet që i bëjnë njerëzit? Ne kemi një grup të madh vullnetarësh, edhe në Kosovë kemi disa vullnetarë në Prizren, Malishev, Drenicë, që të cilët na kanë ndihmuar që të informojnë fiset e zonës për kace, dhe se mjafton një mashkull për fis ose për vllazëri, le të themi, për ta kuptuar pastaj origjinën e vllazërisë. Okay. Sepse prandaj testohet kromozomi Y, brenda vllazërisë gjithë kanë të njëjtin kromozom, gjithë njëjtin Y. Por kemi një grup vullnetarësh dhe aty ku vullnetarët janë më aktiv dhe më shumë informojnë, se tu është të njohurit e tyre fisit, ose nga Facebooku që njerëzit informohen. Detyra jonë është që në radhë parë njerëzit të informohen që ekziston kjo teknologji, e dyta është që të informohen që duke bërë secili një test për vetën e ti, edhe bën diçka dhe mëson diçka për vete, po kontribon dhe të bashkësia. Dhe më synimi projektit nuk është thjesht për të mësuar historinë, por është dhe model social. Unë e bëj për veten time, për interesin tim, ju e bëni për veten tuaj. Kur i mbledh rezultatet bashkë, del dhe një mirë për bashkët, një informacioni për bashkët. Pse kanë, cili është interesimi njerëzve? Pra, pse njerëz të interesohen për me bërë një test të ADN-s? Po, në përgjithësi janë ata që kanë... Pastaj pse, ekziston projekti i rrënjët? Pra, cili është qëllimi i juaj nëse? Po, shumica e njerëzve që bëjnë testet vetë kanë një dëshirë për të kuptuar, janë zëm pjesë e fisit krasniqe, pjesë e fisit berish, pjesë e fisit mërtur. Domthonë, njerëzit duan të dinë me siguri, sepse testet e ADN-s janë shkencë eksakte. Domthonë, ju e dini në përgjykata, ku do të qoftë Kosovë, qoftë Gjermani, qoftë në Amerikë, prova e ADN-s është provë definitive, nuk ka interpretime. Dhe ata që duan të dinë diçka të sigurt dhe të saktë për origjinën e tyre, kanë mundësi të bëjnë testin. Kjo është shumica e njerëzve, ata që kanë një lloj pasioni dhe duan të dinë të vërtetën. Ka edhe njerëz që s'duan ta bëjnë. Ka dhe njerëz që e bëjnë testin për arsye të shëndetit, se testet e plota të japin informacione për shëndetin, por predispozitat e smundjeve që mund t'i ketë. Por rezultati të tregon dhe origjinën. Domthonë, motivet e njerëzve pse bëjnë testet janë të ndryshme. Por mbase për të shpjeguar pak, testet e Y-lit kanë këtë avantazh, vetëm meshkujt kanë Y. Nuk ka rëndësi me kë është martuar, me kë e martuar ti, baba, gjyshi, stërgjyshi, mund martohesh 10 breza rresht, mashkull pas mashkulli me kinez. Pra e ndjek kromozomin Y. Po, femrat nuk kanë kromozomin Y dhe është pjesë e gjenetikës që nuk mesatarizohet. Y-lin e ke si linja jote maskullore dhe kjo është nuk është ka të bëjë me pastërtinë racore. Do të thotë që të kuptohemi, shumica, do të thotë njerëzit sot që jetojnë kudo në botë kanë dalë nga Afrika. Ndryshimi gjenetik midis njeriu dhe majmunit është 1-2%. Me shimpanzet për shembull është 98% e ADN-s tonë është një njëjtë si me majmunët, 99%. Disa raste edhe më pak. Kështu që nuk bëhet fjalë për që këto teste janë tregues për pastërti racore. Bëhet fjalë që këto teste janë mjete për të kuptuar më mirë historinë tonë. Përdoren edhe nga arkeologët për të testuar eshtrat, për shembull në Kosovë akoma nuk e kanë testuar eshtrat nga periudha ilire, Dardane. Po në zonën e Serbisë dhe të Kroacisë janë testuar eshtra ilire dhe ne tashmë i dimë rezultatet e ilirëve të Veriut për shkak të eshtrave të testuara në pjesë të tjera të Ballkanit ku kanë qenë ilirët. Si janë testuar dhe eshtra në Shqipëri, eshtra ilire. Kështu që testohet çdo popullat. Duket nga një profesor nga Harvardi, duket kanë marrë pjesë në projektin e testimit të eshtrave. Vjet u publikua një artikull në revistën Science, është një nga revistat më prestigjioze në botë, dhe kishte eshtra edhe nga Shqipëria, edhe nga vende të tjera të Ballkanit, deri në Kaukaz, ishte për një pjesë të madhe të Europës, po kishte edhe eshtra nga Shqipëria. Pra me të njëjtën metodë siç i bëni ju testet e juja. Ne nuk bëjmë teste, testet i bëjnë laboratorët. Ato që i përdorni si referencë, po, kanë përshtypjen që testet e eshtrave kanë procese të shtesë, sepse për shkak sepse kockat janë të vjetra e kështu ka procese laboratorike të veçanta, shtesë për të nxjerrë atë ADN-n, kurse kur ne popullata e sotme, unë, ju etj. Bëjmë testin, është më kollaj me sekrecion, është më kollaj procesi dhe
Cila është, çka është databaza juaj? Pra, sa mostra i keni aktualisht? Ne kemi një databazë me rreth të testuar rreth 1650 shqiptar nga gjitha trevat. Fatkesisht nga Kosova janë vetëm 250, duhet ishte më shumë për një kampion më të mirë të Kosovës. Biles, si që kemi në projektin për shqiptarët, edhe sërbët ka një projekt për popullatën e tyre. Projekti sërb ka testuar rreth 500 rezultate të minoritetit sërb në Kosovë. Domthonë, minoriteti sërb ka më shumë rezultate në databazën e tyre, se që kemi ne për shqiptarët e Kosovës që përbën një shumicë absolute. Qysh i ka ndalë atyre? Atyre u ka dalë që gjysma e popullatës që sot janë minoritet sërb në Kosovë janë fakt në origjinë shqiptarë të slavizuar. Gjysma e sërbëve të Kosovës? Leta themi, 45% e sërbëve në Kosovë po? Janë shqiptarë të slavizuar. Wow. Gjysma janë slav dhe rreth 10% janë got ose linjat të tjera të mbetura nga periudha romake nga pushtimet. Shumë interesant. 45% për atë. Po, kjo përqindje është total për Kosovën, pastaj ka për shembull në pjesën veriore Mitrovic, ato që janë minoritet serb atje, janë pothuajse totalisht slav. Kurse pra, me ata që janë ku jetojnë serbët, po, ata që janë minoritet serb në ezëm në Brezovic ose kështu, janë shumica janë linja shqiptare të slavizuara. Domthonë, mesatarja është ajo që unë i thash. Pastaj në varësi të zonës ku është minoriteti, ka dhe ndryshimet kësaj mesatare në një drejtim apo një drejtim tjetër. Po do të diskutojmë minoritet më vonë, mos pa tjetër. Të pjesa e përgjithshme, pra pa hyrë se sonte do na mi diskutu edhe fiset veç e veç, edhe pastaj edhe personalitetet të rëndësishme historike. Sidomos fisin mërtur, apo jo? Po, që është interesimi im, po mos të abuzoj me emisionin që... Ndoshta kishim folë tonë kohën për mërturën. Ne plan të përgjithshëm, pra, ne përshtypjet përgjithshme prej testeve që i keni tash, prej kësaj databazës tuaj në Kosovë dhe në Shqipëri, cila është? Atëre, e para një që... Kryefjala, po themi... Po, databaza është shumë stabil, që ku kanë qenë 600 rezultate, dhe 1650 është shumë stabilizuar, nuk ka në ndryshim. E para, e dyta, 1650 rezultate duken pak, po janë shumë, sepse një rezultat përfaqëson një vllazëri të madhe, kështu që në fakt është një kampion shumë i madh për popullatën, pavarësisht se duhet akoma më shumë të testohen. Pjesa dërmuese e popullatës shqiptare, rreth 70-75%, janë qartazi me origjinë nga popullata e vjetër ballkanike ilire. 70-75%. Por jemi linja si në Kosovë si në Shqipëri, është një tarif. Kosova ka pak më të lartë, këtë e ka diku te 8%. Pra më shumë i na ilir në Kosovë se sonë Shqipëri. Si përqinje, sepse Shqipëria, sidomos pjesa jugore, juglindore e Shqipërisë, ka një përqinje më të lartë slave, nga dyndje slave, jo nga pushtimet feudale. Kështu që, po në total, në Shqiptar, nuk ka rëndësi trevat pastaj, rreth 70-75% e linja autoktone me prejardhje nga ilirët. Edhe Dardanët, kryesisht, por edhe nga fiset ilire të zonës Dibër, Mat, Mirdit, Martanesh, këpel, giveriu të Shqipërisë. Rreth 5% janë linja nga dyndjet gote, që janë shekullit 3-4, periuda e lëvizjes gote në Ballkan. Dhe kjo përqindje është relativisht uniforme në gjithë Ballkanin Perëndimor. Domethënë ndër serb dhe kroat, linjat gote mund të jenë 7-8%. 7-8. Te shqiptarët janë 5, tek grekët mund të jenë 2-3. Domethënë është me gradacion nga veri Perëndimi i Ballkanit në jug Perëndimi i Ballkanit që bie përqindja gote. Përqindja slave në popullatën shqiptare është diku te 15%. E ke fjallën 15% të linja slave në linja Shqipëri? Mashku, po, 15% e linja mashkullore sot në populatën shqiptare vinë në origjin nga dyndjet slave. Mm-hmm. Duhet të theksoj janë nga dyndjet, sepse rezultate të regojnë qartazi, që është kur populata slave ka hynë Balkan si një valë njërzore dhe jo si... Pra për shikusit, para se të ndërtohej identitetit tjera, për thejmë i serb, kroat e tjerë, pra, këto janë linja slave qysh të fillimit, të dy njërës. Po, që kanë hyrë në Ballkan dhe janë asimiluar me njëherë në popullatën lokale, qoftë greke, qoftë shqiptare. Se për shembull, përqindja slave në te greket është diku te 25%. Pra, në Shqipëri 15%, pra, mesatarë 70-75% janë prejardhje ilire, 15% janë linja slave. Linja slave. Në Shqipëri 5% janë linja gote dhe një 5% pastaj është pak kelt, pak mbeti nga romakët, linja nga pushtimi turk, po thjesht nuk ka fare, domethënë është statistikisht e papërfillshme. Si është, s'ka fare linja turke? Sepse se duket, po edhe linja romake ka shumë pak, po të shikoni nga këto përqindje që unë ju dhash, gjurmë gjenetike në Ballkan, jo vetëm tek shqiptarët, por kudo në Ballkan, kanë lënë dyndje të popullatave. Gotët dhe slavët kanë qenë dyndje popullatash.
flas fillimisht, nuk po flasim pastaj kur janë organizuar në sisteme feudale, bulgar, jo kështu siç ka qenë perëndri Osman edhe ajo romake. Dhe gjurmë gjenetike kanë lënë dyndje të popullatave. Pushtimet romake dhe osmane kanë qenë statistikisht me si gjurmë gjenetike të papërfillshme. Kjo është grafika po e Shqipërisë. Po, kjo është grafika e haplogrupeve që janë këto linjat maskullore. Po. Tre grupet kryesore që përbëjnë popullatën shqiptare janë EV13, R1B-ja dhe J2B L23. Që janë të treja që janë linja. Të treja linja ilire, të treja nga periudha e antikitetit, të treja të provuara me teste ADN-je nga eshtrat e Ballkanit të Vjetër, në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Ku është këtu grupi i linjave slave? R1A-ja dhe I2A-ja. Okej. Okay. E verdha dhe portokallia. Kurse ajo që është ngjyrë kuqe, IM2I1M253 është linja gote. Linja gote. Kurse ato linjat e tjera janë pastaj kryesisht ka dallim rajonet, për shkakun ku është më pranishme për shkakun linjat ilire, ku janë pranishme më shumë linja slave, gotë të tjera. Në popullatën shqiptare, po flasim gjithë një për Shqipërinë. Në popullatën shqiptare Kosova ka përqindjen më të lartë linjave ilire. Ndër shqiptar. Flas në tërsi, si krahinë e madhe. Sa përqind shkojnë në Kosovë? Po diku te 80% shkojnë linjat ilire që janë kryesisht dardane dhe më pak disa linja nga zona Matit edhe Dibrës. Për shembull, fiset, mund të diskutojmë më vonë fiset, po Krasniqja, Nika edhe Gashi Gurit janë linjë maskullore nga zonat e Matit. Okay. Dhe pastaj gradualisht kanë hyrë Malcit Gjakovës dhe pastaj janë shpërndarë në Kosovë. Kurse fise, për shembull, si Berish, Thaç, Bytyç, Morin, etj., këto janë fise të linja maskullore të Dardanis, që kanë shkuar në Malci, mas dy ndeve slave, më vonë ka kryu fiset dhe janë rikthyer prapë në Kosovë. Pra, ndallim për Shqipërisë, që pëthoni 70-75% një linja ilire, në Kosovë pëthoni që janë 80%. E sa janë linjat slave, të popullësia shqiptare, se ju... Po 15% në total. Kosova ka përqindje më të ulët slave në Ballkan, të këtë 10%. Do të thonë, më pak ka linja slave në Kosovë, se sa në Shqipëri. Po, sidomos Shqipëria jugu dhe juglindja, sa më afër i afrohesh kufirit me Greqinë, pjesa më e poshtë me Shqipërisë, është përqindja më e lartë slave ndër shqiptarët. Asnjëherë nuk janë shumicë, janë diku te 30% në zonën e Korçës. Po, a ka specifika Kosovë te linjat slave? Pra, cilat rajone mund të flasim? Po, nuk se Kosova, shiko, për të folur më specifikisht për Kosovën duhet një kampion më i madh, se siç u thash, Kosova nuk e ka kampionin as të madh as duhet. Por janë të shpërndarë, domethënë nuk janë pjesë, në përgjithësi nuk janë pjesë fiseve të mëdha. Fiset të mëdha që janë Kosovë janë linja të me origjinë nga ilirët ose nga dardanët, që pastaj kanë krijuar strukturën sociale fisnore se. Fisi po, nuk është linja, po themi romake, turke, për këtyn e pushtimeve, a janë pranishme në Kosovë apo nuk i keni hasë? Ne nuk i kemi gjetur deri më sot, domethënë që statistikisht edhe po të jenë, se nuk mund përjashtojmë që mund mos ketë, se nuk është të thënë që kampionit këtë kap çdo gjë. Po. Po duke marrë parasysh jo vetëm çka ka dalë në Kosovë, po edhe çka ka dalë në Serbinë, Sandžak, në Bosnjë, se janë testuar gjithë këto vende. Ka edhe një projekt dhe boshnjakët. Po. Kanë edhe projekt dhe serbët, kanë edhe projekt vogël Maqedoni. Ka edhe projekt në Bullgari. Duket qartazi që osmanët nuk kanë lënë gjurmë gjenetike. Domthonë në qoftë se për shembull në kohën osmane ka ardhur dikush në Shqipëri, ka qenë thjesht një bullgar që me nën sistemin perandorak osman ka ardhur në Shqipëri, por nuk ka linja turke të mirëfillta nga Azia që të kanë ardhur në Shqipëri. Ne në një kampion të madh që kemi, në ky kampion që ju thash, kemi vetëm dy rezultate në Shqipëri, në një midis 1650 vetëve. Një është linja arabe dhe një është linja kurde. Shumica atyre familjeve, se ka për shumë në Tiran, familje që thonë që jemi me origjin nga Turqia, nga Irani, kur testohen janë në Brodshkulla, dhe më në thjesht dalin linja autoktone shqiptare nga Malcit, kanë arë në Tiran para 300 vjetës, 400 vjetës, edhe gradualisht kanë kryu një imarë si kur janë veçantë, e tjera, tjera. Që ka dalin në Kosovë që është më shprehem kjo, pra në Kosovë... Kosovë për shumë ato që janë Prizren, që e mbajnë veten për Turq, janë thjesht linja shqiptare të krahinave, të zonave të fshatra. I kini testu ju? Po, janë testuar, kemi rezultate. Kini marë kampione. Po. Pra dhe ata që i thonë vetët Turq, në fakt janë shqiptare. Janë shqiptare. Edhe në Maqedoni, ata që e mbajnë veten Zëm Kumanova, po në Shkup, apo në Gostivar, që janë linja turke, 8% janë linja shqiptare, 20% janë ata që e mbajnë veten për Turq, janë slav të turqizuar. Domethënë se ka dhe slav që kanë marrë identitet turq. Ka dhe shqiptarë që kanë marrë identitet turk, po është thjesht ndryshim kulturor. Gjenetika tregon. Se Kosovë pra kemi një komunitet ton, pra. Është edhe gjuha turke është gjuhë zyrtare e Kosovës. E kuptoj, Prizreni, Mamusha, janë rajone e rajone, plus edhe në qytetet kryesore të Kosovës, fakt pjesa ata që e mbajnë veten për
Sheheli për qytetar i thon vetes janë turq. Tani siç e thash, në popullatën shqiptare të Kosovës ka linja slave që janë shqiptarizuar shumë herët, më bëhet fjalë para 1000 vjetësh janë bërë shqiptarë, apo para 1300 vjetësh, nuk don shumë herët, janë nuk po bëhet fjalë as periudha osmane, po bëhet fjalë përpara periudhës osmane. Pastaj është tjetër muhabet pse janë shqiptarizuar, si janë shqiptarizuar, në çfarë konteksti social, ekonomik dhe politik ka ndodhur ai ndryshim. Linja turke në Kosovë nuk ka. As linja kroate, edhe ata që e mbajnë veten për kroace, kam dëgjuar që. Pra Janjeva, janë tipik linja shqiptare që se duket për 100-200 vjet kanë filluar gradualisht kanë dashur ndryshuar identitetin dhe kanë qytë veten kroat. Nuk janë linja kroate, nuk ka linja turke. Në Ballkan ka o linja shqiptare, flas në këtë territor të Ballkanit ku jemi ne, Kosovë, Shqipëri. O linja slave, o linja gote dhe pak mbeten nga periudha romake. Linja turke janë statistikisht pa përfillsh. Më shumë ka linja më shumë ka linja avare, janë 0.4% avar, nga dyndet barbare. Do të thonë që kanë ardhur në kohën e slavëve. Te pjesa e Kosovës apo e Shqipërisë? Në total, në total. Diku te 0.4% dalin, po më shumë kanë dalë në Shqipëri sa në Kosovë. Okej. Dhe linja turke mund të jenë 0.1%. Kur them turke, as turqit mirëfillt, janë kurd, arab. Po, janë e zëm nga perandoria, nga Azia. A mund tjetë si sësh kampioni i duhur, pra, që nuk i jep rezultatin, apo ju besoni që me këtë database që i keni, mund themi me siguri, pra, këto që, këto pohime, që linjat slavë jenë kaq pak në Kosovë, dhe turke që se ekzistojnë fare. Në tërsi për popullatën shqiptare, mund t'i them këto gjëra me siguri absolute, bëhet fjalë, vetëm gjë që mund ndryshoj është që nëse them që është 10%, mund të jetë 9, mund të jetë 11. Bëhet fjalë për kalibrime. Ëh. Por kjo nuk është e bazuar që po them vetëm tek databaza e popullatës shqiptare, që është le të themi, do thosha në raport me numrin e popullatës, ne edhe serbët kemi databazat më të mira, më të plota në tërsi, se tash pastaj kanë nën Krajina që duan plotësuar pak më mirë. Por janë bërë dhe studime, për shembull në Maqedoni janë bërë studime të minoriteteve. Nuk i kemi bërë ne, kanë bërë studius të tjerë, huaj, kanë marrë një kampion nga një popullatë zëm që mbajnë veten për turqit në Maqedoni. Edhe është edhe janë publikuar, janë të publikuar edhe në revista shkencore dhe mund t'i gjesh edhe nëpërmjet internetit të këto revista. Dhe nga të gjithë kampionet e ndryshme që janë marrë, pavarësisht se ne kemi më të plotin, këto që po ju them un janë shumë shifra stabil dhe janë të sigurta. Këtu nuk bëhet fjalë, kjo nuk na bën ne as më të mirë as më të këqij. Jo, absolutisht, na po interpretojmë ato që i kemi, pra nuk është çështja për të thënë që jemi më të mirë apo më të këqij se kemi këto përqindje. Thjesht ky është fakti. Pastaj kuptohet historianët kanë nevojë të punojnë më shumë për të kuptuar që pse ka ndodhur ky fenomen, pse në Shqipëri është kaq, pse në Greqi është aq, pse në Kosovë një pjesë e komunitetit lokal, qoftë atyre që kanë qenë serb, qoftë atyre që janë shqiptar me origjinë, pse janë turqizuar dhe kanë marrë një identitet turk, dhe sot e mbajnë veten si minoritet turk. Këto janë pastaj gjëra për të kuptuar pse. Po fakti është ky që unë ju thash se janë shifrat. Po kjo është shifrat e eksaktë, pra nuk është që manipulohet me to, pra është thjesht analize ADN-s. Testet nuk mund manipulohen se ne nuk kemi kontrol laboratorit. Laboratorët janë jashtë, secili e bën vetë. Shifrat janë, rezultatet janë publike, jo me emra individual, kuptohet janë si shifra. Nëse dikush mendon që rezultatet e laboratoreve nuk interpretohen kështu, aty i ka, le të dalë, po të po të gjitha ti interpretojnë. Nuk është vetëm një laborator, ka plot, por që mundën me absolutisht ka shumë kompani në gjithë botën, ka edhe kompaninë kinë që bën teste, mund ta bësh. Nuk ka askush ekskluzivitet për këtë gjë dhe laboratorëve nuk u intereson fare kur ti e çon pështymën tënde se nga je dhe si je. Ai është një kompani që bën një shërbim. Ti e pështymën dhe lekët, ata t'i japin rezultatin. Pastaj se si do ta përdorësh ti atë rezultat? Do ta bësh publik, do ta mbash për veten tënde. Je interesuar për historinë apo je interesuar për diçka tjetër, atyre nuk u intereson fare. Një prej gjona më interesante që më duket pra është te pjesa e për shkak se kom hyrë në veçfaqen e juaj po ashtu në fanpage-in në Facebook, janë pjesa e fiseve. Tash ne kemi 12 fise. Po sigurisht kanë nën fise, deg të tjera që pretendojnë që janë fise, po pak a shumë mbesim te këto 12 fise që ekzistojnë në Kosovë. Njerëzit, sidomos rrafshi i Kosovës, e ka të qartë fisin e tyre. Pjesa e rrafshit Kosovës, pra, në dallim prej rrafshit Dugagjinit, këtu është ndryshe situata,
edhe sidomos te pjesa e muhaxherëve, pra pjesën e tardhurëve prej Nishit dhe rajoneve tjera të jugut të Serbisë sotshme, aty pastaj nuk është që e din, po 12 fise, ndoshta kisha më pas dëshirë një përshtypje tuin për këto rezultate që kanë dalë prej fise dhe pastaj shkojmë një nga një mi shpjegu ose me dhonë ka një koment për livizjen e tyre se si ka ndodhë. Po, si që thash, se ka fise homogjene, ka fise heterogjene, do më ka fise ku janë të gjithë të një linje mashkullore, ka dhe fise që linjat të tjera mashkullore në Kosovë kanë marrë identitetin ati fise dhe janë bashkangjitur si identitet. Për shumull, fisi Morin, për shumull, është shumë heterogjen, ka shumë linjat të ndryshme mashkullore që kanë identitet si fis Morin. Ka fise për shumë si fisi Berish janë më homogen, në përgjithsi kur kanë identitetin Berish, janë Berish, nuk janë një linjë tjetër mashkullore. Kjo nuk është absolute, edhe në rastin e Berish, po është në disi më homogen në identitetin dhe njerëzit që kanë atë identitet. Kështu që originat e fiseve janë nga malësit e Shqipëris, nga malet e Shqipëris, sepse aty ka ndodhur fenomenet sociale ku janë kryuar fiset si identitete. Fiset kuptohet kanë qënë dhe në kone feudalizmit, dhe në kone kastriotve, dhe të legë dugajgjinit, por nuk kanë pas rol kryesor, sepse sistemi feudal ka qënë me i fort edhe ishën thjesht një nën sistem i sistemet feudal. Me rënën e sistemet feudal dhe me pushtimin Osman, fiset e malsive kryuan një identitet më të fort, sepse u ra sistemi administrativ, turqit ato zona nuk i administrone në njërë aktive, kështu që roli i fisit u bëhë dhe me i rëndësishëm dhe u formua dhe u kristalizua dhe më shumë identiteti i fisit. Shumica e fiseve nga malsit e Shqipëris janë fakt në origin Dardan, që në bas dyndive slave, shekulli 6 dhe 7, gradualisht janë spostuar në zonat malora. Kjo është të rëndësishme, përshka kësept dhe i sop kemi bisedu në telefon për me realizu këtë intervjist, ju tha që dhe jugu i Shqipnis, pra populata e sëqme jugu të Shqipëris, për jardin e kanë nga fiset Dardanë, që i bije, pra jugu i Shqipnis jenë Kosovarë, pra kanë për jardin për Kosovës, përshka këse na zakonisht Kosovë, këtë thëjme kemi për jardin për Shqipëris, e ta shpëdhen që jugu edhe shumica fisev jenë për Kosovë në fakt. Atere, që të bëmë një shpjegim të vogël që dëgjusit nga kuptojnë, e para të sa të tregon testi ypsilonit i njës mashkullore, është si PEM, testi ypsilonit nuk të tregon thjesht që unë dhe ne të dy e zëmë jemi një linjë mashkullore, që se do bërnë t'ju nesër testin dhe do dilim një linjë. Po të tregon dhe drejtimin e linjës, dhe mën e kam unë originën nga ty, apo ti nga unë. Duke të treguar dhe drejtimin, testet e ypsilonit nga tregojnë kur dhe si ka lëvizur populatët. Dhe mën testet e ypsilonit nga tregojnë lëvizin e populatës në hapsirë geografike dhe në ko. Dhe në momentin që ti e fut historin në hapsirë geografike dhe në ko të sak, të sigurt, ke ndërtuar kornizën e historisë. Dhe pas ta kuptohet, atë kornizë do të aplotësosh me detaje tjera, element gjusor, kulturor, arkeologik, e tjera tjera. Kështu që... Po si shpjegohen të 2000, pra, që Kosovartë menojnë që e kanë prejardin për Shqipërisë, e që ju rezultant që jugu i Shqipërisë është prej rajonit Kosovës sëqme? Unë tani nuk e ditë gjithë gojëdhënat që qarkullojnë në fshatrat ndryshëm Kosovë, por në thelbë është të tjilë, populata, populli shqiptarë sot, etnia shqiptare, e ka originën nga një grup i vogël i lirës që kanë mbijetuar në bas dyndive slave. Në më shekulli 6 dhe 7, sistemi romak ra, i lirët kishin 6-7 shekuj nën, po stem 8 shekuj, po thyse, në sa raste, po 7 shekuj nën sistemi romak, dhe me rënin e sistemi romak dhe me dyndit barbare në Balkan, ka pas një kolaps masiv demografik, ekonomik, politik, etyre etyre. Me rënin e këti sistemi, ka pasur shumë vrasje, shumë plaçkitje, kanë hyrë murtajat, edhe vdekin nga smundjet, dhe kanë qënë shekulli 6, 7, 8, deri 9, ka qënë gogja instabilitet, le temi, deri sa uri qëtësuan gjërat. Nga një grupi vogël i lirësh, kryesisht nga Dardania, por një grupi vogël, një tjetër grup ka qënë edhe zona ma dibër mirdit, dhe dibër, po them, dibër e madhe dhe e vogël bashkë. Okej, të dy dibër. Nga këto dy vatra kanë mbjetuar pak linja mashkullore e lire, nga cila është ripopuluar për sëri populata shqiptare. Nga Dardania dhe pjesa matit dhe dibret. Pra, këtu, përthejmë, është burimi i... Burimi. Do më sot edhe shqiptare që janë sot Malzi, edhe në Ulqin, edhe ato që janë slavizuar në Kotor, edhe në Budva, edhe fiset e Malsis, Hot, Kelment, të gjithë e kanë originën nga
një nga këto dy grupime. Domethënë, edhe shqiptarët që janë sot në ulësirën perëndimore e kanë origjinën nga ky shpërthim demografik, nga kjo popullatë vogël që mbas rënjes sistemit romak, që duke rënë sistemi romak ra dhe sistemi i lirëve të asaj kohë që ishin mbështetur tek romakët, 2-3 shekuj kjo popullatë vogël e ka marrë veten në zona kryesisht malore dhe pastaj ka rishpërthyer demografikisht nga shekulli 11-12. Kjo është në thelb etnogjeza jonë, po ta marrë sot atë hartën autoktonus që ne kemi si popullat, është e rikrijuar nga një grupim i vogël i lirësh, të cilët kanë rigjetur veten dhe kanë mbijetuar dhe kemi qenë shumë shekulli 2-3, ju thot, shekullin nga shekulli 7 deri në shekullin 12 ka ndodhur gjithë këto fenomene. Shekullin 13 është ristabilizuar. Dhe ju prap besoni se në këtë periudhë, pra prej këtyre dy burimeve, një popullsie të vogël, po që pastaj rezulton që këta ata që sot e quajmë veten shqiptar janë pak a shumë në këto dy rajone. Shiko, kur unë thash në Dardani, në Kosovë sot, se kur thash origjinë nga Dardania, po flas Dardania e vjetër me territoret më të gjera që ka pas Dardania, se Kosova sot është një pjesë e vogël e Dardanisë vjetër. Në qoftë se thashë 8% e shqiptarëve sot në Kosovë kanë origjinën nga këto linjat ilire, në qoftë se shkojmë mbrapsht rreth 1400 vjet, 8% e këti 8% e ka origjinën jo më shumë nga 20 meshkuj. Në mënë ka qenë, në gjuhën gjenetike quhet genetic bottleneck, gryk shishe, kur ke një popullat madhe. Nëse më shumë edhe pak pëta, që jo më shumë se sa 20 meshkë. Po, në mënë, një pjesa dërmuse e popullatës sot shqiptare në Kosovë, e ka origjinën nga pak meshkuj që kanë mbjetuar, dhe pastaj nga këto meshkuj është rikrijuar popullata. Nga aspekti mesatare gjenetike... Në harkun kohor prej sa... 1400 vjetës. 1400 vjetës. Do më thënë, ne jemi origjin nga Ilirët, nga Dardanët, një pjesë e Shqiptarëve të Kosovës, sidomos, një pjesë e madhe, por nga një grupi vogël i Ilirëve dhe Dardanëve, i Ilirëve, që kanë mbijetuar, është rikrijuar populata. Edhe duhet të thekse dhe njerë në gjuhën shkencore genetike, quhet genetic bottleneck, kur ti ke një populat madhe, ndodhë një katastrofë, politike, ushtarake, ekonomike, populata bie, reduktohet shumë në numër, dhe nga një grupi vogël i kësaj popullate rikrijohet përsëri dhe shtohet popullata. Dhe kjo është arsyeja që popullata shqiptare, sidomos në Kosovë, po në tërsinë shqiptarët, kanë një homogjenitet shumë të lartë gjenetik. Homogjeniteti nuk vjen si arsye pastërtisë racore. Vjen sepse kur në shekujt e fundit ke pasur një genetic bottleneck, një gryk shishe, dhe pastaj nga ky gryk e vogël i rizgjeruar, kjo krijon homogjenitet të lartë në popullatë. Domthonë, ne jemi mbase popullin në Europë me homogjenitetin më të lartë si mesatare gjenetike, për shkak të këtij fenomeni historik që ka ndodhur. Shumë interesant fakt. Dhe kjo nuk është ajo që unë mendoj se ata çfarë mendoni është faktet gjenetike. Po, absolutisht. Është rrova gabim, po ndoshta kjo edhe e shem një primitë më të mëdha, pra që prej pjesës periordhe, pra sot në Kosovë shumica thonë që kanë periordhën prej Shqipnisë. Edhe kjo pastaj ka dhënë mundësi edhe propagandës serbe me thonë që ose janë prej Shqipërisë, ose kryesisht janë të ardhur prej Turqisë. Pra me pushtimin Osman është populu edhe Kosovë. Dhe teza tyre ka qenë që Kosova ka qenë serbe. Në fakt testet me popullsin vendase, rezidentët sot e dëshmojnë të kundërtën. Kosova sot është e përbërë, le të themi, se të thash duhet një kampion pak më i madh për Kosovën për të folur, për biseduar me shifra saktësisht matematikore, por në tërsi, në thelb, Kosova është e përbërë gjysma nga linja dardane që kanë qenë gjithmonë Kosovë dhe asnjëherë nuk kanë lëvizur. Gjysma. E meshkujt Kosovës, që vinë kryesisht nga linja të Dardanisë, që kanë qenë këtu dhe nuk kanë lëvizur, edhe gjatë pushtimit të feudalit sërb. Dhe gjysma tjetër, të cilët janë linja dardane, të ardhurën në malësit e Shqipërisë, dhe në basi kryuan sistemi fisnor dhe në basi sistemi feudal sërb u dopsuan Kosovë, janë zbritur në Kosovë. E vetëmi grupim që bëm përjashtim këtë punë është Krasniqja, Nikaj dhe Gashi Gurit që janë të ilirëve të Matit të Dibrës. Pra, Krasniqja... Të gjithë fiset e tjera janë të Kosovës të Dardanisë dhe nuk janë nga Shqipëria. Pra, Krasniqja, hajde po fillojmë me Krasniqjen. Pra, me fisin Krasniqë, pra, nuk jenë Dardanë, jenë linja i lire... Linja i lire, nuk jenë linja Dardanisë. Nga Mati. Po, Krasniqëja është 16 breza largë me Nikajnë, dhe Krasniqëja dhe Nikaj bashkë janë rreth 26 breza largë me Gashin e Gurit, ose Gashi Luzhës që quhet, ose Gashi Batushës.
Edhe gaz sigurit se ka dhe gaz bardh. Po. Ka gaz bardhe, gaz shqipshan, se ky emër pastaj është përdorur, ka dhe berisht kuqe, ka dhe berisht bardh. Gnikaj, krasniqe dhe gaz sigurit janë një trumë maskullor. Po. Dhe nuk kanë më shumë se rreth 800-900 vjet që kanë ardhur nga zonat e Matit, gradualisht kanë ardhur në Malcinë e Gjakovës, në Tropoj, dhe nga aty pastaj më vonë me fiset e tjera të Malcive që kanë zbrit poshtë në në zonat e Kosovës. Pra, dhe janë shumë të përqendruar për shembull Deçani Unik. Pa Kosova ka shumë krasniq. Po, e di, po sidomos Deçani Unik mund jetë mbiemri më i famshëm në Kosovë. Pra, krasniq e rrjedhimisht edhe fisi krasniq. Nuk e di, po në Deçani Unik ka shumë, në Llak, në Llap edhe në Gollak ka shumë. Po. Po pastaj janë shpërndarë në zonat tjera të Kosovës, po sidomos këto dy zona janë me shumicë pothuajse absolute të popullatës. Po me shpjegu kështu, nëse punzojmë shembull Krasniqja, kanë qenë një pjesën këtu lart, por te pjesa Malcisë Tropojës, te Gjakovës, janë të ardhur prej Matit, pra nuk janë prej pjesës nuk janë linjë lirë Dardane, janë linjë lirë e zonës Mat-Dibër-Mirdit. Mat-Dibër-Mirdit. Dhe është një nga linjat kryesore që ka popullata shqiptare vetëm Kosovë. Po kjo linje e zonës Mat-Dibër-Mirdit që janë shpëndar, i gjen edhe në jug. Çfarë ironi, pra sot më thon dikuj Krasniq, nuk kupton si i Kosovës, pra jo i pjesës tjetër të Shqipërisë. Në fakt do dënoj apo del që ata janë linja ilire, Krasniqja, po nuk janë Dardanis, po nuk është vërtet. Po është vetëm një grupim që është në mënyrë të konsiderueshme në Kosovë dhe që nuk është linjë Dardane. Të gjithë fiset e tjera që do të shtjellojmë një nga një, janë të linja të origjinës Dardane, të cilët thjesht një moment caktuar kanë shkuar në Malci, pra, edhe kanë zhvit prapë. Është edhe për Gashin, edhe për Gashin e Gurit. Gashin e Gurit, pra Krasniqja, Nikaj dhe Gashin e Gurit edhe Nikaj. Po. Këto janë një linjë maskullore, janë haplogrup tek ajo lista që ju treguam, është haplogrupi J2B, L2T3, janë tek ajo deg. Kjo ka qenë deg kryesor edhe tek Ilire, sepse del nga këto eshtrat ilire, edhe në Shqipëri ka dalë eshtrat ilire, po edhe në Kroaci dhe në Serbi ka dalë eshtrat ilire. Domthonë është një nga linjat e vjetra dhe kryesore dhe të popullatës ilire, sepse mund të kesh linja të ilirëve që janë shfarosur ose që janë minorancë sot në popullatën moderne. Po. Se jo të gjitha linjat kanë pas të njëjtën sukses demografik, ca janë zjeru, ca janë paksu, po ky haplogrup në tërsi e gjen në eshtra, është gjetur në eshtra dhe në Kroaci, edhe në eshtra të e një italin. Të linjës bronzit mesën, po. Edhe në eshtrat e Ilirisë në periudhën romake. Janë gjetur edhe në eshtra në Shqipëri, edhe në Shkrel në Shqipëri, edhe në Kukës. Domthonë është linjë kryesore sidomos e ilirëve të Perëndimit. Po edhe ilirëve të kraut lindor të Ilirisë, po sidomos të ilirët e Perëndimit ka pas shumicë të konsiderueshme. Nuk është linjë e ilirëve të jugut poshtëm. Domthonë nuk e gjen poshtë Shkumbinit në antikitet. Në jug të Shkumbinit ka zbrit mbas mesjetës. Domthonë në periudhën e mesjetës. I shpjeguam Krasniqën, Gashin, Nikajin. Marrim shalën? Okej. Shala është haplogrup R1B, dega PF7563, është linjë shumë e vjetër e zonës Dardanisë dhe Ballkanit, mund të quhet edhe linjë proto-ilire. Shala është Dardane, pra. Po, është linjë Dardane, mbiles mund të quhet edhe linjë proto-ilire, sepse është nga vala e parë indoeuropiane që ka kriju ilirët. Sepse në ilirët janë dege indoeuropiane, edhe gjuha jonë është gjuha indoeuropiane, por jo të gjitha indoeuropianet kanë ardhur në të njëjtën kohë, në këtë territor të Ballkanit Perëndimor, shala hyn tek ato linja që është e valës parë indoeuropiane, rreth bronzit mesëm, bronz von, bronzi i hershëm ose bronzi mesëm. Linja e shalës është e sigurt që është e Dardanisë, edhe shpërndarjen e ka nga kjo rajon në drejtime të ndryshme. Ka degëzime të kësaj linje që kanë ndërtuar në Kosovë, nuk kanë lëviz. Ka edhe degëzime të cilët kanë shkuar në Malsi dhe që ka kryer fisin shal. Edhe pastaj më vonë janë kthyer. Por në Kosovë jo të gjithë ata që e mbajnë vetëm për shal janë shal. Po kanë mund edhe me për shembull, ata besojnë që janë shal ose kanë bajgore, në bajgore janë shal, në ca zona të pejës janë fis shal, por për shembull në liçenin e Batllavës ka një grup të vogël fshatrash që mbajnë për fis shal. Ato janë linja autoktone e Dardanisë, po identitetin si fis shal duhet ta kenë marrë nga këta të bajgorës. Por nuk janë linjë maskullore si e shalës. Pra ju po thoni, pra shala është tipik si linjë maskullore dardane. Po.
disa prej tyre kanë lëvizjen, janë gjithë po themi në malet e Shqipërisë se kanë zbritur. Ata kanë kriju identitetin shal, domethënë identiteti shal është krijuar Malsi si emër. Po. Nuk ka pas shal fis në Kosovë para 1000 vjetësh. Pavarësisht se linja maskullore ka qenë ndarë. Po ju pidalloni këta, shala që është shal, na i them në bajgor, shala bajgorës. Po shala bajgorës. Pjesa PS, po besoj Raushiç, Raushiç po. Të tjera. Po. Kurse këta pjesa e shalës te liçeni i Batllavës nuk janë shal, po janë. Ata për shembull në Drenicë, në Drenicë që mund ta marrë vetëm shal, nuk kanë dalë shal. Okay. Në Batllav janë prap linja autoktone kanë dalë ato, po thjesht nuk janë po nuk janë, nuk janë linja maskullore si e shalës. Thjesht e kanë marrë identitetin si fis. Okej. Okay. Ata të Isniqit nuk janë linja e shalës, flasë shala origjinale. Shalte shala e Isniqit. Po. Domethënë shala është një fis në Kosovë. Në Malsi, i gjithë shala është një trunk. Në luginën e shalës, që është në Dugagjin në Shqipërisë, janë testu gjitha vllazërit e shalës, të gjitha dalin një trunk. Kështu që ne e dim origjinat e fiseve, jo vetëm shalë, po gjithë tyre fiseve, sepse origjina fiseve është në Malsi. Janë testu fiset në Malsi janë homogjene, kur thonë janë shalë, janë linjë shalë, po si duket kur kanë zbrit në Kosovë, gradualisht një pjesë familje dhe vllazërive në Kosovë kanë marrë identitetin e disa fiseve që kanë qenë më të mëdha. Me siguri se këtu duhet jetë në një studios që di më mirë elementet social të fiseve, po fiset mund të kenë qenë një ombrell politike, ekonomike, natko luanin rol. A mund të specifikojmë për shembull vendet, rajonet prej ka kanë lëviz, për shembull shala, tash apo nëse themi Dardani, pra nuk mundem të shku përtej këtyre specifikave të jo, atë për të pastaj për të gjetur në cilën zonë të Dardanisë ka origjinën linja maskullore nga cila vjen dhe fisi shal sot. Pastaj do duhet që në Kosovë të bëhen teste eshtrash nga varret e lire. Okay. Të bëhen shumë sepse mund të testohet një lloj një varr vetëm në një vend, po ai mund të qelloj që linja e shalës aty nuk ka qenë, po është një varr rreth tjetër. Domthonë, kjo pastaj bëhet duke u shtuar rrjetit testeve të eshtrave. Gradualisht plotësohen këto lloj detajesh. Sa më shumë detaje kërkosh, aq më shumë teste duhen bërë. Okej. Okay. Kelmendi, një prej fisëve më të mëdha. Po, Kelmendi në fakt është edhe nga ana demografike është fisi më i madh edhe sot në Malsi të Shqipërisë. Ka një përhapje shumë të shumtë. Më i madh në numër. Shkak se ka me gjithas pej Malsisë Shkodrës deri tek. Po, është në numër demografik më i madh se gjithë fiset e tjera, sepse ka edhe në shqiptarët e Malitzi, edhe shqiptarët pak në Kosovën perëndimore, edhe në Shqipëri. Fakt shkojnë deri në Serbinë e sotshme jugore. Kelmend. Po, që janë kanë lëviz, po Vatra e Kelmendit është zona ku është sot kufiri Shqipëri Malizi. Ajo është Vatra. Domethënë pjesa mbi Shkodrës. Po aty është Vatra dhe nga aty pastaj janë rishpërndar. Domethënë janë shpërndarjen zgjeruar, po nga ana demografike Kelmendi është fisim i madh, është haplogrupi EV13, është deg specifike haplogrupit EV13. Është linja sigurt Dardane. Dardane. Edhe këta prej ardhën prej Kosovë. Është 100% e sigurt që është linja. Po abuzoj pak me këto prej Kosovë, pra linja Dardane, po unë, interpretoj unë preferoj si... të them linja Dardane për një arsye, sepse Kosova e sot më është më e vogël, se sot që ka qenë Dardania, se Dardania ka qenë dhe Nishi ka qenë pjesë e Dardanisë, dhe ne nuk mund të themi sot në cilën pjesë të Dardanisë ka qenë kjo linja për e linja. Ne kuptojmë që është linja Dardanisë, për pastaj për ta detajuar më shumë, do duan edhe populatat testohet më shumë e sotme, po edhe arkeologët bën teste të shtrëngë. Bie, pavarësisht që baza, po thënë, është në Ekelmendit, është në mbi Shkodër, i bie që dikush para arsi i tyre ka lëviz prej pjesës së Kosovës sotshme ka shku. Kjo është për shumicën e fiseve. Se e njëjta gjë është për fiset e tjera, por në rastin e Kelmendit është kjo. Kelmendi ka shpërndarje goxha të madhe, kuptohet në Rugove, në këto zonat e rrafshit Dukagjinit ka shumë kelmendas. Edhe në Malsi. Rugova është shumica, pra shumica absolute e Rugovës. Po, edhe në Shqipëri ka një lloj shpërndarje, ka edhe deri në Lezhë, sepse kelmendasit kanë qenë blegtor shumë tomël, edhe lëviznin, edhe shtektonin, veronin, edhe në zona më të poshme. Tomël në kuptimin që si duket kryonin marrëdhënie me popullatat lokale dhe nuk kryonin konflikte dhe kanë pas mundësi me u zgjeru. Pak më tregtar, më gjendshëm. Jo, më tomël në kuptimin se duket kanë gjetë gjuhën me se kur shtekton vetëm verë është një problem se nëse është një fshat aty që jeton gjithë vitin ka një lloj avantazhi ndaj tij që vjen vetëm verë dhe bëhet si problem. Pra deri në Lezhë ka deri në Lezhë gjen kelmendas, domethënë që e kanë me traditë që 4-5 breza mbrapsht shkojnë në Kelmend dhe të vllazërit e Kelmendit. Dhe një gjë tjetër që mund të kuptohet se nuk e tham që në fillim, po kjo vlen për gjithë fiset. Sot një shqiptar në Kosovë që është ezëm fis Krasniq,
mund ta gjej, jo vetëm të vërtetoj që është linjë si Krasniqa, po mund të gjej dhe nga cila vllazëri e Krasniqës e ka origjinën. Sepse një vllazëri e Krasniqës e zëm ka shku më shumë në Lap, një vllazëri e Krasniqës ka shku më shumë në një zonë tjetër të Kosovës. Mund kuptohen edhe këto kuptohen edhe vllazërit, sepse janë testuar mirë fiset, si për shkak Krasniqa është fis shumë i testuar, biles për Krasniqën ne kemi bërë një publikim me një historian të Institutit të Albanologjisë, në revistën shkencore që ka institutin në Tiranë, studime historike. Kështu që Krasniqa për shembull dhe Nikaj dhe Gashi është fis goxha i testuar në detajuar dhe gjendet kollaj edhe Dega, vllazëria që një shqiptar sot në Kosovë vjen nga cila degë Krasniqës. Ndalem pak te fisi im. Mërturi. Mërturi është degë Berishës, edhe ato janë haplogrupe V13, po degë tjetër. Kjo është Berisha Bardh që quhet. Edhe pra, nuk mund t'i themi fis, ose si në fis i Berishës është mërturi. Po mërturi, nga që mërturi pastaj më shumë është lidhë me Nikajnë dhe traditën se Nikaj janë si Krasniqe, po jo gjithmonë linjat mashkullore kanë ne vetëm me linja me të njëjtat linja. Domthonë janë bashku nga ana sociale, luftën e kanë bërë bashkë me Nikajnë, nuk e kanë bërë me pjesën tjetër. Po mërturi është deg e dalë nga Berishët, Berisht e Pukës. Se origjina e fisit Berish si fis është Puka, kufiri Puk, tropoj, po si kufi i takon prapë. Po nuk është linë Dardane, apo është? Jo, origjina është nga Dardania, po flasë si strukturë fisnore, ku është kryu. Okay. Është në Puk, në zonën më veriore të Pukës, dhe nga aty pastaj është rish përndarë dhe ka hyrë në Kosovë, edhe është rish përndarë në Kosovë. Berisha, fisi Berish. Edhe Berisha është linë Dardane? Po, një lloj, një linje me të rëshu. Sopi dhe Berisha janë një trungë mashkolor, dreth 700 vjetë larkë bashkë. Dëmë fisi Sopi dhe fisi Berisha, po të shkojnë dreth 700 vjetë mrapsh, lidhen dhe një pararë si për bashkët mashkolor. Këta ta nuk e dinin këtë gjë, kjo doli vetë nga testet, sepse testet mund shkojnë shumë më thellë. Se vetëm 700 vjetë. Po, 700-750 vjetë është distanca midis fisit Sopi dhe fisit Berish. Ose dhe midis fisit Mërtur dhe Sopse. Një lloj. Një ta gjë. Fisi Berish në përgjithësi ka një lloj homogjeniteti disi më të lartë në Kosovë. Domthonë ka shumë pak njerëz që thonë që janë fis Berish dhe nuk dalin fis Berish. E kanë si më të ruetur këtë traditën, nëse duket më pak njerëz kanë hyrë fis Berish. Nuk e di nëse kjo është gjë e mirë ose e keqe, se nëse s'kan hyrë njerëz te fisi jot, çka kanë menduar për ty? Nuk kanë pasur thjesht. Jo, e them me shaka në kuptimin që nuk dua që të bëhen interpretime për mirë ose për keq, pse një fis është homogjen ose heterogjen. Arsyet pse? A mund të lidhet me rajonet ku kanë jetuar? Po kam përshtyrje që Berisha si fis është i shpërndar kudo në Kosovë, është shumë i shpërndar. Berisha, Berish edhe Krasniq, ka, më mënej... Këtë përshtypje kemi dhe në që. Ka përshtypje se në Gjermani dhe në Zvicër, ata popullësit e atjeshme menojnë që vishë 2.000 emna i kanë shqiptarë të Kosovë, që Berisha dhe Krasniq, s'ka tjerë mbi emna. Êshtë vërtet, kur kam qenë në shkollë në Amerikë, ishim dy shqiptarë, në fakt ishim tre, unë, vllajim dhe një djalë tjetër, ai quhej Gjergj, emri kishte Bakalbashi. Që ato amerikanët në shkollë mendonin që gjithë shqiptarët o kanë mbiemrin Bojaxhi, o kanë emrin Gjergj. Po. Plus që mbiemri juaj është i famshëm edhe për shkak Gonxhë Bojaxhiu. Që kanë por gjithsesi fisi Berish është fis shumë i madh, është me origjinë Dardane, e sigurt, dhe ka një shpërndarje shumë të madhe demografike, këto le të themi 600 vitet e fundit. Po të gjitha këto fise ki parasysh janë krijuar thjesht nga një mashkull i cili më vonë për arsye rrethanash që askush nuk e di, kanë pas disa djem, ato djem gjithashtu kanë qenë pas mundësi me kryu ca djem tjerë, dhe pas të janë shtu dhe kanë kryu atë stabilitetin që ka majtë fisin dhe e ka zgjeru më te. Fisi i Hotit, po ashtu një fisi madhë? Fisi i Hotit, Hot ka shumë pak në Kosovë, pavarësi se kanë identitet Hot, për shumë dhe në Drenic ka që mbajnë vetëm për Hot, nuk janë në fakt fis Hot. Nuk janë Hot? Nuk janë fis Hot që është fisi kryesor Hoti sot, që është sot në Shqipëri dhe në Malzi, se fisi Hoti... Për nga ko, qëfar linje është? Fisi Hoti originën duhet a ketë nga, përderi nga qa kemi gjithur deri tani, se është linje vogël, ka shumë pak, më gjasët më të mëdha janë që është gjithashtu nga Dardania, por ka shumë pak rezultate për ta kuptuar pak më gjërë bazën, dhe në Kosovë, në përgjithësi, pavarësisht se origjina e këtij fisi si linjë mashkullore nga Dardania, ato që kanë identitet si fis Hot në Kosovë, në përgjithësi dalin linja të tjera mashkullore, janë linja autoktone, por jo të linjës Hotit, mirëfillt. Okay. Mund të jetë sepse në zonën ku është
si Hoti, që është kufiri Shqipëri-Malizi, mund këtë pas dhe linjat të tjera mashkullore, të cilat janë larguar nga e zonë, dhe kanë marë emrin e zonës Hot, dhe kanë marë kanë sjellë Ezëm Kosovë. Që janë rikthyer si tush nga Alpet andej, por ajo që është sot trungu kryesor i Hotit, aty ku është Fisi, sjerë linjë ka ekstremisht shumë pak në Kosovë dhe më shumë është emër i huazuar se sa linjat Fisit originale. Kastrati? Një lloj si Hoti, origjina e Kastratit që është në Malësit Shkodrës, është një lloj si e Krasniqës, janë nga zonat e matit. Kastrati ka dëshirë me lidh vetën edhe me Kastrioti, po se përse që ka lidhë këto? Nuk ka, emri është rastësi, le temi. Po. Por ata që mbajnë veten për Kastrat në Kosovë nuk kanë të bëjnë me Fisin Kastrat në Shqipëri. Thjesht e kanë marrë mbi emrin. Për shembull në Istog ka me mbi emër Kastrati, por nuk janë fare si linja Kastrati. Domethënë është emër Fisi nga Malësitë e Shqipërisë që është marr, u është huazuar nga disa familje në Kosovë. Është bërë mbi emër, është bërë pjesë e një identiteti trifisnor, por ato që janë Fis Kastrati në Malësitë Madhe nuk kanë të bëjnë me ato që janë Fis Kastrati në Kosovë. Po flas që deri më sot mund të qëllojnë në një familje vogël në Kosovë që është në fakt si linja Fisit, Kastrat, por shumica atyre që kemi parë rezultatet nuk janë të tillë. Një prej fisëve po ashtu si Krasniqja e Berisha është edhe Gashi, edhe po ashtu Thaçi. Do të dy fisë të ndryshme. Thaçi është fisi Pukës, linjë Dardane dhe Thaçi e V13, e V13 është linja më e madhe në Kosovë, është rreth 40%, 38. V13. E V13. E V13. E unë jam E V12. Jo, edhe ti ju jeni E V13. Thjesht E V13 ka shumë nëndeg. Ne kemi vënë vetëm trungun aty, jo darjet, nëndarjet. Edhe Berisha, edhe Thaçi, edhe Berisha Kuqe, edhe Mërtur, domthonë e Sopi, E V13-a përbën 38% e meshkujve shqiptar të Kosovës sot. Okay, por janë deg të ndryshme. Nuk është të thënë që janë gjithë 1000 vjet larg. Mund të janë disa 3-4000 vjet larg. Thaçi është prej Pukës. Thaçi është fisi Pukës, fis katolik aty në Pukë. Është kufi me fisin Berish. Ka shumë thaçë edhe në Kosovë, por jo të gjithë ata që kanë identitet thaçë në Kosovë, në fakt janë të linjës trungut fisit. Për shembull, ka një zonë Kosovës që ka thaçë Zogaj, ato janë linja autoktone e Kosovës, e Dardanisë, por nuk i kanë bënë me Thaçin e Pukës. Kështu që edhe Thaçi është një nga fiset e mëdhaja, me shpërthim të madh demografik, por që ka edhe shumë linja në Kosovë që kanë identitet si fis Thaç, por në fakt nuk janë si linja e Thaçit Pukës, janë thjesht, kanë marrë identitetin e fisit. Gashi? Gashi, si që thash, Gash Guri është tjetër linjë, Gash Guri është një lloj si Krasniqja, është vllazëri paralele me Krasniqe. Pastaj ka Gash Bardhe dhe Gash Shqipshan. Të dy janë fisë në Tropoj, janë kryesisht linjat e njëta, se kanë pak përzirje, po janë EV13, janë linjat të Dardanisë, dhe janë të shpëndarë dhe në Kosovë shumë, por në Kosovë shumë fise nuk e din që janë Gash, por nuk din nëse janë Gash Bardhe apo Gash Guri. Sepse thjesht nuk e kanë mbajtë të shtesën, Gash Bardhe për Gash Guri, thjesht kanë mbajtë mend Gash. Pra, ka që e mbajnë. Edhe kjo linjë Dardane. Pra. Edhe kjo linjë Dardane, linja e Gash Bardhe, Thaçit, Berishe Kuqe, janë një trung mashkullor dhe ndajnë diku 1300 vjetë largë me njëri tjetërin. Dëmën janë pak ma afer si e V13, si degzim, se sa, për shumë, e V13 e Berishe, sa për një V13 tjetër. Nuk e kanë kriju fiset bashk, fiset e në kriju më vete, po thjesht qëllon që kjo mini populat e vogël, në Malësi ka qëllu i ka kriju disa fise në njërë të pavarë dhe pa e ditë me njëri tjetërin. Fisi Bytyqit? Fisi Bytyqit është haplogrupi R1B, dega Z2705, është një, kjo është si deg Z2705, R1B-ja është ajo atje, por ne nuk kemi vënë degzime të të. Është një nga linjat më të mëdha të përhapur popullatën shqiptare, është linja Dardanis, mund t'ia dhe linja Malësis Rrafshit Dukagjinit, sepse ka një lloj mënyrën e shpërndarjes duket se ka një diversitet aty. Fisi Bytyç është thjesht një degzim i kësaj linje të madhe. Nën këtë grupim, jo në fisin Bytyç, po thjesht më gjerë se sa fisi Bytyç, në këtë linjë janë 14% e meshkujve shqiptar, jo 15, më fal, dhe ka edhe shumë figura historike si Gjergj Fishta. Gjergj Fishta ka qenë si Bytyç, po? Jo Bytyç. Tash fiset janë gjithmonë më të vogla se linja. Linja mashkullore genetike është më e madhe. Një degzim i një linje ka kriju fisin Bytyç, po fisi Bytyç është thjesht një fis.
Dhe si e lidhe Gjergj Fishta? Gjergj Fishta, thash, visi për ty që është nën degën Z2705, që është një nga haplogrupet kryesore okay. Për planën shqiptare, R1B, Z2705. Nën Z2705, ku bën pjesë deputyçi, por nuk është vetëm, ka shumë figura, edhe Anton Çeta është e njëta gjë, edhe Gjergj Fishta, edhe Ramizalia, edhe Selam Musaj, sepse është një linjë mashkullore e përhapur e gjendë Arvanitasit, në Shqipëri Tjugut, të Arbreshët. Si keni testu këto? Pra, janë testu në gjithë trevat. Testu tafërt këtyre personaliteteve? Po. Pra dhe që dalin ajo linjë? Po. Ju përmendët Gjergj Fishtën, Anton Çetën? Po, Ramizalin, Anton Çetën, po. Është i njëjta? Po, janë një trung mashkullor, mund të jenë 1000 vjet larg, mund të jenë maksimumi 1400 vjet larg. Po të gjithë janë në një mashkull që ka jetuar 1000. Pra nuk mund të themi që kanë qenë bytyç. Po jo, kemi jo. Prandaj që është i njëjti grup ku prandaj bëra ndarjen, bytyçi, fiset janë strukturë sociale, të cilat kryesisht janë ndërtuar fillimisht në një linjë mashkullore. Po te pjesa e gjakut pastaj ju është një degë asaj linje, se ka edhe degë tjera që s'kan kriju fiset. Për shembull në Kosovë ka linjë mashkullore si çalës, po si janë pjesë e fisit, sepse kanë qenë në Kosovë dhe nuk kanë shkuar në Malsi, kanë kryu fis. Po. Janë një trung mashkullor, mund të jenë 800 vjet, 900 vjet larg me çalën. Dhe çala është një deg që ka ardhur në Malsi, ka kryu fisin dhe ka zbrit pra poshtë. Nuk po them që këta që kanë zbrit nga Malsi në Kosovë e kanë ditë që kanë ardhur nga Kosova. Po. Po them fenomenet dhe lëvizjet. Sepse ata të fisit Berisha, nuk është që kanë majtë menë që para në shekullën e 7, apo 8, nga 2 slave, ata janë spostu dhe janë largu nga Dardania dhe kanë shku në Malësit që është sot Shqipëria. Nuk është që njerëzit pa tjetër kanë majtë mëndë. Mm-hmm. Kuptohet, mund të ketë një lëk shumë memorie të mjegull të gjërave, që këto janë trojet tona, kemi qenë aty si shtrazhigohen mirë gojore, po jo se njerëzit kanë ditë diçka konkrete. Kështu që zbritet e fiseve në Kosovë, në aspektin historik, janë mund të quash drejtësi historike. Po. Po nuk është që njerëzit e kanë ditë që po bëjnë drejtësi historike. Njerëzit okay. Kanë zbrit për arsye ekonomike, për 1 milion arsye. Arsye tjera. Nuk di kush na mbet kryezin edhe fisi Morinës. Morinat, kryezit ato që harruan e dikën. Morina është fis i komplet heterogjen, nuk kuptohet. Ka shumë familje që kanë mbi emër Morin, por kur bëhen testet dalin me linja ndryshme, autoktone të Kosovës, Dardanisë. Por që nuk e, Morina është nga këto fise që unë nuk mund të them dot që fisi ka fillu këtu, nga kjo linjë, dhe pas të nga kjo linjë është zgjeru dhe duke u zgjeru kanë hy dhe tjerë brënda saj. Është kryesisht në të zonën midis kufirit Shqipëri Kosovë, të rafshë duke gjinë, zonën e Hasit, Kuksit, kjo Gjakova, por është shumë hotere heterogen që të kuptohet kush është filesa e fisit dhe pas të kush është bashkan gjitha të fisit. Nuk dini se mbetëm diçka tjetër, pra. Po, kryeziu, në përgjithësi edhe kryezi ka linjat ndryshme, për shembull edhe fisi bytyç, se nuk e përmenda, një pjesë e atyre që e mbajnë vetëm për bytyç në Kosovë, nuk janë nga bytyçi Tropojës, janë nga Puka, dhe ata që janë nga Puka, në fakt është i vetëmi fis që është linjë gote, sepse gjithë fiset e mëdha janë linja ilire. Vetëm fisi ka bash. Si, bytyçt e Pukës? Bytyçt e Pukës. Janë got. Ose ka bash që e mbajnë veten. Po. Ja linjë gotë, është i vetmi fis i madh në etnogjezën tonë shqiptare të sotme, që ka krijuar edhe fis në Kosovë, që në fakt nuk janë linjë me origjinë ilire, janë linjë gotë, sepse Puka është Puka dhe Labria, Kurveleshi, janë dy zonat që kanë përqindjen më të madhe gotë në popullatën shqiptare. Kurveleshi dhe Puka. Dhe Puka. Dhe që shkon tek bytyçtë e Pukës. Po, për shembull në Pukë, po ju pidalloni bytyçin, bytyçtë e pjesës bytyçtë e Tropojës janë linjë Dardanisë. Janë linjë Dardane, kush është bytyçtë e Pukës janë linjë e gotë. E asimiluar të shqiptarizuar 1000 vjet më parë më shumë, domethënë që janë bërë pjesë e popullatës proto-shqiptare, pastaj shqiptare dhe fiset Kabash, Këçir në Pukë. Dhe një pjesë e Bajrakut Qerretit janë një trung mashkullor dhe janë kjo linja gote. Një pjesë tjetër e Qerretit janë linjë ilire. Këqir ka edhe në Kosovë. Rajonin e Zakovës. Ato që janë këqir, ato e mbajnë vetëm për mirëditor në tradit, këqira, po në fakt janë një lloj si Kabashi, një lloj si pjesa më e madhe e Qerretit dhe janë linjë gote. Linjë gote. Po. Interesant. Siç e thash në fillim, 5% e popullatës shqiptare janë linja gote. Në Ballkanin perëndimor mesatare është 5%, se kur shkon drejt Serbisë dhe Kroacisë linja gote bën 7-8%. Kurse në Greqi ka diku te 2-3%, por janë më shumë nga 12 vle dhe arvanitase, që janë linjat gote në Greqi, nuk janë për arsye të janë mes jetës domethënë. Këtë ishte i tregove pak, pra se ku janë, pra te Puka dhe te
kurveleshi, slavt sa janë të pranishëm për mënejt e këto fise, apo nuk janë të pranishëm në ato që farën prezultat? Në fiset e malsis nuk ka, dhe më në përgjësia që ne shikojmë është kjo që linjat gote i gjenë në thellësi të sistemeve blektorale shqiptare, sepse i liret ato që kanë mbjetuar, sidomos janë marrë me blektori, sepse kanë futur në zona malore për të mbjetuar dhe mjeti kryesor i jetesës aty është blektoria. Kështu që linjat gote i gjen në sisteme të thella blektorale që ka popullata shqiptare, që janë linjat ilire. Linjat slave nuk i gjen në këto sisteme, jo se nuk i gjen malësisë, se ka dhe në zona malësisë, por nuk i gjen sisteme të mirëfillta blektorale. Dhe për shembull, dhan Kurvelesh, ka linja ilire, ka dhe linja gote brenda Kurveleshit. Kurse linjat slave i gjen në periferi të Kurveleshit, në Labrinë e Butë që quhet, në periferi, në zona lumore të Labrisë. Domthonë slavët kanë pas tjetër lloj jetese nga popullata ilire dhe se duket vetëm më vonë janë si thua kanë filluar ndërthurje ekonomike, sociale etj etj. Kështu që në malësitë e Shqipërisë, të gjithë ofiset e mëdhaja, Shal, Berish, Krasniqe, të gjitha përveç Kabashit dhe Bytyçit Pukës, edhe Këqirës, që janë linjë gote, të gjitha këto ofise të tjera janë linja ilire dhe nuk ka asnjë nga linjat slave nuk ka kriju ofise të mëdhaja. Ato janë të shpërndarë në popullat, po janë në format familjeve të vogla, nuk janë një trung i madh. Një vëmendje ja keni hap edhe rajonit të Drenicës, pra keni pas disa mosra që i keni marr aty. Kisha më dashur me ju dëgju për pjesën e Drenicës, cili është rezultati dhe pastaj po doim me dalë edhe te pjesë personazhet historike që mund ti ato çfarë kemi arrit me kuptu çfarë linja janë. Po Drenica ka shumë Evë 13 që është linjë Dardane. Dhe është specifikisht kjo linja sidomos nga Berisha e Kuqe, po për shkak se jo shumë veta kanë bërë testet të thella, se sa më cilësor të jetë testi, testi thelli, i thelluarit, plot, aq më kollaj është bësh interpretime, nuk të them dot nëse kjo linja që është sot e madhe në Drenicë, ka qenë aty, nuk ka lëvizur nga Kosova, apo ka qenë nga këto që kanë shkuar në Malsi, dhe pastaj janë rikthyer. Kjo kërkon një lloj kampioni më të madh dhe teste më të thelluara që të dalin më e qartë. Jo vetëm në Drenicë, por që duke të studuar në Drenicë dhe në zona tjera të Kosovës, qartësohet si thuaç. Por Drenica, pjesa dërmuese janë Evë 13, ka edhe nga ky haplogrupi J2, B2, L2T3 që është prapë deg edhe Dardanisë dhe Ilirëve të poshtëm, por që është deg Dardane. Në Drenicë kemi vënë që ka ca identitete sikur janë fis Shal apo fis Hot, nuk janë linja. Ka edhe Kuq, se Kuqin se përmendëm te fiset specifike. Po Kuqi është më shumë fis shqiptar i Malit Zi, nuk na kanë dalë Kuq tamam. Kuq tamam, nuk na kanë dalë, po edhe mund të ketë, edhe mund të ketë. Domthonë thjesht ka nevojë për sa më shumë konkret dhe detajore dum përgjigjet, aq më shumë ka nevojë me ushtu kampionin, me më shumë njerëz me u testuar dhe me që jemi akoma te diskutimi fiseve. Është shumë e rëndësishme dhe unë uroj që dëgjuesit e këtij emisioni, sa më shumë shqiptarë kudo që janë të testohen, aq më mirë është sepse edhe ata do mësojnë diçka për veten e tyre, por do kontribuojnë te kuptimi i bashkësisë tonë. Keni informacion më të plotë? Ne, çdo familje shqiptare, çdo vllazëri ka shumë njerëz që jetojnë jashtë. Tek faqja e on mund të marrni informacion kush janë kompanitë jashtë që bëjnë testet cilësore. Dhe mjafton një mashkull nga vllazëria ta bëj testin dhe del rezultati edhe për ta, po plotësohet më mirë databaza për popullatën shqiptare. Ta zgjedhin mashkullin më të mirë ku ka. Nuk ka nevojë si të zgjedhin gjyshin, si të zgjedhin stërnipin, ypsiloni një lloj është, nuk ndryshon, nuk ka asnjë problem. Kështu që le të shkojnë tek projekti Rrënjët në Facebook ose tek rrënjët.com në internet web. Edhe aty mund të gjeni informacion, mund të na pyesin nëse kanë pyetje, edhe i tregojmë ne si çështë tek bëhen. Ne nuk kemi të lidhur me këto kompani, se cila kompani mund e bën vetë testin dhe ato mund të marrë një opinion nga ne dhe të zgjidhë një kompani tjetër, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që të testohen dhe të kenë rezultat. Sepse vetëm duke pasur rezultat ne mund të flasim konkretisht për historinë tonë. Padyshim edhe mitet janë të bukura dhe mitet kanë vlerën e tyre se janë frymëzues, por jetojmë në një kohë moderne ku duhet me ndërtu histori mbas shkencë dhe gjenetika është shkencë matematikore, domethënë. Absolutisht, shkencë eksakte. Rikthem te Drenica, pra çu ka ndal, pra shumica absolute ju thoni që janë linja Dardane. Edhe haplogrupi Evë 13 dominon aty, edhe do shtoja edhe diçka tjetër lidhje se edhe për Drenicën.
Mbas pushtimit që i kanë bërë serbët Kosovës në luftën balkanike, ka pra shumë autorë serbë që kanë shku në përfshatra shqiptarë, kanë bledhë që u gojdhëna tradita, etë kanë shkujt libra. Dhe shpesh herë për shumë thonë që për shumë kjo familje është slave, po është shqiptarizu. Apo ka qenë ortodoxe dhe kanë qenë slave dhe janë shqiptarizuar. Ne kemi testuar goxha familje tila, ku donë Kosovë, dhe në asnjë rast nuk dalin të sakta gojdhënat që kanë autorët serb për ajo që u bë si propagandë serbisë. Po, që për shkakun që kjo familje ka qenë slave dhe thjesht janë myslimanizuar dhe janë bosh shqiptar. Nuk është e vërtet. Ato mund të jenë thjesht një linjë e vjetër në atë fshat që ka qenë aty përpara se të vinë zëmfisi Gashi, po e them kot si shembull, s'ka kështu. Dhe me që ka qenë një familje e vjetër në fshat para se të vinte një grup i madh nga fisi Gashi, autorët serb kanë interpretuar sikur gjasme kjo ka qenë familje slave, dhe kur kanë ardhur fisi Gashi, pastaj ata janë detyruar të shqiptarizojnë. Nuk dalin të vërteta këto gojdhëna, të paktën nga gjithë ato kampione që kemi ne deri tani. Sa pashu ne keni marrë mosra edhe në prekat, pra në vendlindjen e komandantit legjendar të Mjashari, edhe në Broj, edhe në disa pjesë pra specifike të Drenicës. Po. Do më ju pyet konkretisht për familjen Mjashari, pra. Çfarë është linjë tipike autoktone e Dardanisë, apo grupe V13, Dega PH2180? Është nga këto degët që për shkak se nuk është bërë një kampion më i madh, nuk themi dot nëse ka qenë në mënyrë të vazhdueshme në Kosovë edhe gjatë pushtimit feudal serb, apo është postuar në Malci dhe pastaj janë rikthyer prapë. Domethënë këtë lloj detaji nuk ta them dot, por që është linjë Dardan është e sigurt, që është tek EV13 është e sigurt, që është dega PH2180 është e sigurt. Kjo është një linjë tipike e gegrisë së sipërme. Domethënë është një linjë maskullore e Dardanisë që është për hap deri në zonën e Dibrës që kemi gjetë. Që të ketë një lloj zgjerimi dhe më kështu me fise, por gjen kryesisht nga puka e lartë. A mund të themi çfarë fisi kanë qenë? Apo kur janë shpërndar këto linje nuk ka pas fise. Gjithmonë duhet të kishen fiset. Pra, na po flasim për bazën, jo për organizimin. Fiset janë kriju 600 vitet e fundit maksimumi. Ja 700 në një fis shumë më i hershëm. Dhe ju po thoni familja Mjashari nga Prekazi është linjë tipike Dardane. Dardane dhe linjë tipike dhe ka si kjo linjë ka shumë të tjerë dhe Drenicë. Domthonë ka shumë familje Drenicë që janë në të njëjtën trung me ta. Mund të jenë 300 vjet larg, 400 vjet larg, 500 vjet larg. Po domthonë është linjë goxha e përhapur në zonën e Drenicës. Thjesht kjo është një degëzim specifik në këtë fshat që ka krijuar atë kulturë, atë lloj patriotizmi dhe ka krijuar atë hero që ne kemi sot gjithë shqiptarët. Unë kam dëgjuar që në Prekaz më shumë ka kuq. Po sepse kjo linjë është pjesë e Berishës Kuqe. Dhe Berisha Kuqe dhe Kuqi janë nga njëta zonë shqiptare, kufiri Shqipëri Malizi. Pra këta janë Berish e Kuqe, jo Kuq. Berishe, po, Berish e Kuqe, nuk janë Kuq. Kuqi është tjetër, është fis tjetër. Kuqi në shqiptar janë. Prekazi është Berish e Kuqe. Është Berish e Kuqe, Kuqi që janë fisë shqiptar sot në jug të Malizi. Një pjesë e fisit vazhdojnë të jenë akoma shqiptar dhe janë katolik. Një pjesë janë slavizu dhe mbajnë veten ortodoks dhe mbajnë veten për slav. Por Kuqi është nga këto fiset që është slavizuar shumë vonë dhe ka dokumenta historik që Kuqi, i gjithë Kuqi është fis shqiptar. Po këta që janë në Prekaz janë Berishe Kuqe ose këta që janë në Drenicë. Dhe ngatrohet ngaherë Berishe Kuqe me Kuqin. Kisha më dosh të thotë ju më ndihmoni për personalitete që mund të flasim për Po mund të përmendim Idris Seferin për shembull. Idris Seferi. Është linjë Berish, domethënë është gjetur ajo linjë, është janë testuar nga trashëgimtar nga linja e vllazërisë. Dhe ka edhe figura të tjera, po ti lëm për një mision tjetër, mos i përmend. Mund të flasim edhe për dikën në Shqipëri, pra s'ka lidhje vetëm me Shqipërinë. Në Shqipëri, Bushatlind janë linja V13, janë këto linjat e Dardanisë dhe Biles Bushatlind janë 1300 vjet larg me Thaçin, me Gashën e Bardh apo me Bushatlind e Shkodrës. Bushatlind e Shkodrës janë 1300 vjet larg, janë linjë Dardane, e zbritur në veri perëndim, e lëvizur. Domthonë disa linja nga mbas dy ndive slave, disa shkuan në Malci, disa shkuan për te Malcisë, në zonën ulçirën perëndimore të Shkodrës. Okej. Okay. Bushat linja 1300 vjet larg me Thaçin e Pukës, me Gash Bardhe të Tropojës apo Gash Shqipshan, me Adem Jasharin, me Berishën e Kuqe, sepse janë një linjë maskullore 1300 vjeçare, 1400 vjeçare që ka pas shpërthim demografik në gegrinë e sipërme dhe pastaj ka kriju fise të ndryshme apo figura historike. Me shku të personalitetet tjera, për shamu, Enver Hoxha, po sa mune me më rikëthy... Po Ramiz Ali në thash. Ramiz Ali në thash. Në origin të largët nga Dardanët. Po. Nuk thash është bytyq, thash një lojë si një bytyq. Pra te ai grupi i gjakut. Linja Enver Hoxhës është
është të testuar, është një linjë shumë e rrallë në popullatën shqiptare, është linjë vjetër nga periudha ilire, nuk është linjë e pushtimit romak apo dyndjeve slave. Po është një linjë me një shpërthim demografik shumë të vogël në popullatën shqiptare, mund të jetë në origjinë nga veriu, por kur janë grupe shumë të vogla dhe me pak të testuar është vështirë të bësh ta kuptosh rrjedhën. Okay. Por është linjë e popullatës shqiptare. Këto gojë dhënat që ngajherë nxirren për Enver Hoxhën që jo Bylyk Bashi nga Bosnia, se dum ti... Qëllimisht ju pyta, pavarësisht se mua nuk pëlqen komunizmi dhe jam kundër çka ka bërë komunizmi, kjo s'do të thotë që ne duhet ta bëjmë bajate. Absolutisht. Ai person, ne nuk na pëlqen, por kjo s'do të thotë që nuk... Duhet përdoret rezultati për thonë diçka tjetër. Jo, ose duhet përballë trukot. Le ta kritikojmë për ato gjëra që ka bërë gabime drastike në lidhje me kombin shqiptar, po mos e shajmë për gjëra kot banale që s'kan sens. Kështu që është linjë gjirokastrës, është linjë tipike e gjirokastrës, në kuptimin mesjetar, nuk ka të bëjmë fare se erdhi një oficer turk nga Bosnia, e tjere të budalliqe që shkojmë me nënë ti e këto prallat që ndërtojnë. Si ajo linjë ka dhe familje tjera në gjirokastrë, që kanë një distancë 200, 300, 400 vjetë largë me të, dhe pas taj ka dhe fiset tjera që i gjendhen në zonën e matit, edhe në kuqët kur veleshit ka një dek paralele, po është linjë shumë e rralë dhe pa ushtuar grupimi ati loj të testohet dhe të kuptohet në bas krajineve, nuk mund bëtë një interpretim i sigurt. Këtë bom nervoz me politikanë, akuzat më të dhoja ju bohën kështu për... Po, këtë jenë banalitetet. Bires ne indimojmë duke i sharë kështu, sepse duhet i kritikojmë dhe t'i bëjmë një analizë për qëfar kam për keqë në shoqërinë tonë, dhe jo, këto janë sharë banale, si me shakot dhe këtë. Por, linjat slave, shpesh në është adhe në politikë, nuk o që o spekulu shpesh, do me dhënë për personalitetet. Ta është kjo ka mund me qenë si akuzë ju ka bo prej kundështarëve politikë, ka mund me qenë e vërtet, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, është përdor akuza për prejardhjen slave të politikanëve të caktum në Shqipëri. Këto janë këshu tani, të paktën edhe në Shqipëri dhe në Kosovë... Nuk përdu mi u fut juve aty, pra po unë si gazetar më lejot me thonë këto, që e kanë përdojnë politika. E para njerë ne kemi disa politikanë nga Shqipëria, së domos, të testuar, kur personi rezultatin ndoj që të mbaj privat, nuk do që të dje, domon, është drejt ati dhe ne, kështu që ne asnjë nuk i themi atë rezultate publikisht. E vërteta, Shqipot, që se dikush e zemë Shqipëri, nuk bën testin, ti nuk e kupë dikur do të qa është linjeti. Sëpse bëhet fjalë për një populat që ka hynë Balkan në shekullin e 67, që është asimiluar me populatën lokale, disa slavë janë bërë grek, disa slavë janë bërë shqiptar. Për shumë minoriteti grek në Dropull, janë shumica linjë slavë, janë slavë të greqizuar. Lazarati, që është fshati shqiptar në gjithur me Dropullin, një pjesë e madhe gjusma janë linjë slavë të shqiptarizuar. Dëmën, një populat slavë lokale, që ka marrë identitetin... Lazarati është musliman, aja është ortodox, ata mbajnë vetën për grek, po në fakt për të shirë, ADN-ja ju del e njajshme... Ka dhe shqiptar ortodox që originën e largët i dalin një slavë. Dëmën, nuk është që ka një tendencë të vetme. Ka, në njerësit kanë marrë drejtimet ndryshme. Po, thelbi është kjo që po, në qëse dikush nuk bën testin, nuk e dikti që dhe parë. Edhe dyta, nuk karansi qëfar ka dalë. Pse? Neve kemi figura historike, sot që s'poj përmënd, po që edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, që me origjin të largët janë nga këto linjat slave, që janë shqiptarizuar dhe kanë kontribuar në shtetë formimi shqiptar. Oke, këta së dhe ta kuptojmë kur, po aja që mund të thotë është ka linjë. Sot janë njërës që ne i respektojmë, i mësojmë fëmi tanë që figurë historike ka bërë këtë, ka kontribuar në këtë gjë dhe në atë gjë në momente historike kyqe për Shqipërinë. Dhe mëndë, se qëfar ka që në origjina para 1000 vjetësh, nuk do të thotë kush jemi në sot, sepse ka botë shqiptarë që linja shqiptare që janë slavizuar dhe sot kontribojnë në shtetin sërb, mund kënë vrarë dhe shqiptarë, kanë arë me ushtrinë sërbe, këtu kanë vrarë shqiptarë. Plus, nëse është linjë ilire, nuk do më thonë që së është i poshtër. Po, absolutisht, kështu që kjo është për të kuptuar historinë tonë, kjo nuk është vërën për të vënd njerëzve epitete. Kështu që unë mendoj që këto akuzat, ku do që bën, do në është përdorim banal, dhe kjo është arsye që ne për figura publike nuk i bëjmë, përvec se kur kemi dakordsinë e personit. Rezultatet asë njëherë për këto njërës që janë për njërës publik, nuk bëhen publike. Po për figura më të vjetra, për shambu, për familjen Kastrioti, ose për figura tjera, a mund të, a keni arrit me bo teste, po menej, apo është e pa mundër përshka këtë linjave të paqarta? Jo, është e mundër në disa raste, neve kemi një nën projekt, duke u marrë me këtë gjithë, dhe besoj vitin tjetër,
Ne kemi filluar të shkojmë. Nën Tereza për shembull. Për Nën Terezën nuk ka mashkull që jeton nga një familje, kështu që nuk e kemi kërkuar, por nuk ka. Okej. Okay. Por domun duhet testuar pastaj estrat, o të vllajt saj që është varros në Itali ose të babait që është i varrosur në Shkup. Po në Shkup janë lëvizur estrat, që nuk dihet e sigurt a është kontaminuar estrat apo jo. Kurse domun duhet një mashkull nga ato që kanë qenë dikur që nuk jetojnë më, duhet testuar që ka kosto ekstra, ka kosto shtesë, duhet procedura tjera, domun ajo pastaj është projekt ku dikush duhet të vendoset ta sponsorizojë si Mendoj që ndoshta edhe këtë emisione kishim shumë me shfrytzu për nëse dikush po na dëgjon dhe do ne jemi të gatshëm të harxojmë. Është interesant me mbyll atim. Të harxojmë kohën, e dim ku është i varrosur i vllajë Nën Terezës, dim edhe familjarët e tij nga motra e tij që jetojnë akoma. Që kuptohet, duhet me shku, me i fol, me i bind, pranojnë të hapet varri, me pastaj me marr një ekspert specializuar që ta marri një pjesë e estrës, se nuk mund shkoj ta marr unë, sepse do thonë e mori filani dhe e bëri siç dësh vet. Duhet marrësh një kompani, ajo kompani ta bën mirë profesionale çdo gjë. Por atë mund ta nxjerrim. Gjithsesi, për kastriotët neve jemi shumë afër gjetjes së rezultatit. Kemi filluar të përgatisim një artikull dhe besoj këtë vit që vjen, në 2024, jemi të sigurt që ne do publikojmë diçka që do kemi rezultate me linjën e kastriotëve. Dhe nga ai moment, të gjithë shqiptarët kudo që janë, sa herë që bëjnë testin, do kenë kollaj të kuptojnë a janë atë linjë apo jo. Sepse jemi të sigurt që është nga linjat kryesore të popullatës shqiptare, do ketë shumë familje tjera që origjinën e kanë të përbashkët me kastriotët. Po tashin ende në fazën e hershme, pra ende s'kan filluar testimin. Se nuk dua të flas, por le të themi që do kemi shumë surpriza të këndshme në 2024 për këtë gjë, por të njëjtën gjë po bëjmë edhe për figura tjera historike. Po me që më pyte për kastriotët? Shkurt, po më nejë, nuk e di nëse kom haru, di që kam ju pyt, pjesa e minoriteteve në Kosovë që janë, pra për turqët, ju dhatë ato që ka dalë rezultant për i testeve të bome, për pjesën e romve, ashkalinve, egjiptasve, pra pjesën tjetër që jetën në Kosovë. Me qa kuptojmë ne, është që ata që janë, që e majhën për egjiptian, apo ashkalit, nuk e di se i keni termatun. Se ne në Shqipëri kemi rom dhe egjiptian. Po, është në fakt tri grupe, rom, egjiptian, ashkalit. Në përgjithsi, ato që janë rom, shumica janë linja originale të popullatës, sepse kjo popullatë ka lëviz nga India Veriut, ka hynë Persi. Pra jenë prej Indis. Po, parë rrëth 800-900 vjetësh, ka hynë nga India Veriore, ka hynë Persi, nga Persia, pas të ka ardhë në zonën Anatolisë, që ka qenë pranëria Bizantit dhe pas të Osmane. Dhe pas të nga aty kanë hynë Europë. Është një populatë asaj zone, kanë qenë një kastë e ullët që për çështje të ndryshme kanë lëviz, kastë në kuptimin e standarde që ka sot shoqëria indiane, se i ka shoqërinë me kasta, pavarësisht se mos janë të lishme, po janë përdorim praktik i konkret i shoqërisë indiane. Që në atë që quhet komuniteti Mirëfill të Rom, do thosha e sigur që rreth 7% janë linja rome originale mashkullore, 30% mund të jenë linja ballkanike që janë futur në atë. Domthon kanë shku me gra rome dhe pastaj janë futur në okay. Sistem. Kurse ata që më vënë për egjiptian, sepse këtë e kemi më të qartë, janë meshkuj Ballkanës, slav ose shqiptar nuk ka rëndësi, që kanë shku me femra rome, janë martu, kanë bë fëmijë dhe nuk janë pranuar asnjëherë nga ai komuniteti origjinal, por nuk janë pranuar as nga komuniteti le të themi shqiptar. Dhe kanë kriju këtë identitetin sikur janë nga Egjipti. Në fakt nuk janë nga Egjipti fare. Pra janë përzierje mes janë përzierje midis ballkanëve, shqiptarëve ose slavëve dhe romëve. Në fund shkurt për pjesën e vlehet nuk folim se mbas vlehet. Vlehet jo, absolutisht, që është po ashtu si bie. Diskutojmë po. Vlehet janë një popullat që origjinën e ka nga rajoni që është sot Serbia Jugore, Dardania dhe Bullgaria veriperëndimore. Vlehët janë kryesisht popullat ilire ose trakase, të cilët kanë qenë të integruar në sistemin roman kushtarak. Nuk e di sa e dini, po përgjatë Danubit ka qenë fronti kufiri i perandërisë për shumë shekuj, ka pas shumë fortifikime dhe qyteza ushtarake. Janë bërë teste për shumë në Serbi nga varrezat e qytetave romake përgjatë Danubit, e fortifikimeve dhe shumica e eshtrave dalin popullat ballkanike. Dhe kjo popullat ballkanike është integruar, si më thon, po ja më thon një shembull, sikur popullatën Ferizaj, në mënyrë të vazhdueshme të futet në Bond Steel, në sistemin ushtarak amerikan, shërbime etj etj, dhe gradualisht amerikanizohet. Fillon flet anglisht dhe mbas 5-6 shekuj kur ra sistemi
Randorak, në atë kohë Romak. Kjo popullat mbajti gjuhën latine dhe nga ajo zonë mbas dy Jugoslave është shpërndar në Ballkan. Do të thonë gjuha rumune që flitet sot nuk ka pas fol në Rumani deri para 10 shekuish, sepse Dakia, Rumania e sotme, ka qenë pushtuar nga romakët vetëm 150 vjet, nuk mjaftonte për latinizim. Edhe në fund, shumica pjesa dërmuese e vleve janë një lloj si shqiptarët, 60% e vleve janë linja ilire të latinizuara kulturalisht. 40% janë o got, o kelt, ca slav të latinizuar, dhe pak linja nga perëndoria nga ushtarët romak të jashtë Ballkanit, por këto që janë ushtarë romak nuk janë nga gadishulli italik, janë kryesisht o nga Afrika Veriore, o nga zona që sot Siri, Turqi, Liban, ushtarë nga ato zona që shërbejnë në Ballkan dhe kur ra sistemi ngelën këtu dhe u asimiluan popullatën lokale. 2 minuta i kemi në fund. Pjesa e fiseve të malit zi dhe pjesa e sanxakut boshnjak, pra, vëta që njën si boshnjak, musliman, në Kosovë dhe në zonën e sanxakut. Atere, ali që quet sanxak që sot në Serbi, gjusma e poshme, gjusma e jugore, që është edhe pazari ri, janë kryesisht pjesa dërmus janë linja shqiptare, të Dardanis. Gjusma e sipërme janë linja slave. Nuk kanë bënë me shqiptarë. Flasë në tërsi, se nuk po them nuk kanë një linjë lirë aty. Dhe duhet kuptohemi, shpesherëm ku them janë linja slave, ose nuk janë linja shqiptare, ka dhe i lirë që janë slavizuar me njëherë pa kalu procesin nga i lirën shqiptarë, kulturorë, demografike, tira, tira. Dëmën, sërbët, a e një shumëllë i bugur. Nga vëndet e ishë Jugoslavis, boshnjakët kanë përqinën më të lartë slave. Kroatët janë të dytët, sërbët janë poshtë. Dëmën, vetëm 55% e sërbëve sot, sërbëve modern, janë në origjinë slave. Pjesa tjetër janë o i lirë të slavizuar, o shqiptarë të slavizuar, ose pastaj gotë ose keltë. Okay. Edhe Malizi, gjysma e poshme, dominojnë linjat shqiptare, edhe këto fiset e malësive. Që bie Bregdeti? Jo, edhe Bregdeti, po pjesa këtej nga... Pjesa e Sanxakut. Pjesa e Bërdës, Rozhaje, si qynë malazezet. Okay. Rozhaj, po si për Rozhaj. Pjesa e Bërdës, fiset kryesore të Bërdës janë linja shqiptare të slavizuar. Edhe Vasojevic është linjë shqiptare, është e V13. Po. Edhe Fisi Piperi, edhe Bilo Pavliqi, janë linja shqiptare, tipike shqiptare, të cilat me kalimin e viteve shekuj janë slavizuar. Por, ironia është që për shkak se sërbët kanë bërë më shumë pushtime dhe anëzgjeruar, sot nga ana gjenetike, sërbët kanë përqinje më të ulët slave se që kanë boshnjakët dhe kroatët. Interesant. Gjergj, të falenderoj shumë. I kisha mujtë me vazhdu dhe për një orë. Ishte kënaqësi, faleminderit edhe ju për mundësinë. Faleminderit shumë. Faleminderit.